Ashtë e godë lo, kur një femën e bën një foto, e qëtë Instagram, e ndrejsh mo, qëtë kotë më shmi qëtë? Ekstrem, qëtë. A kupton që ai njëri që kam, nëse dikush ja bën like, ose do mi taku, ose në e nësën që kam i taku live, a bën e sopa të farë sporte? Se më nojë, dhe që më kone lume mirë. Veç Instagram. Qështë e kam vetë grimin? Po qështë veç Instagram, pal? Po, pal e kështë një një qik në Instagram. E dhe theke, e dinë se e mirë e që kja. Po, shë përti, s'ka ka e mirë. Jo, kështë një të kështë në Instagram. Po, që përpër e shë lajmë, qëmi. Po, jo, jetë ma pike e kështë në Instagram, se... Top! Po, ti topën e përshë lajmë. Kure pasha, pal, si që kja shishe. Që, e dinë tek. Që, bile kja e move. Në Instagram, dhe kom të gota, dhe... Po, po, se më nështë atë mizgat me kome. E këshin frime kompresor. Kur dhe ke ka feshë? Kukua, në kështë që shukër babka?